date în faza comunitar donier cu chegetul metodul metodului. Aș spus că de doctor Dinguli, ce giul ne indai european, indai de giul sate, të lindjes dhe këndu të perëndimit. Dhe për Shqipën në zbërë një luftë e madhe nuk dinin nga të fustin, të fustin në gjuhët e lindjes apo në gjuhët e perëndimit. Sepse Shqipja i përshfaqet të dyja vetit. Dhe nga të fustin në mënyrë arbitrare në gjuhët e perëndimit. Por, kjo hamendje e tyre, kjo dileme gjatë e tyre, vinde sepse ose zdonin të pranonin që Shqipja ishte në gjuhë qendre, ose letësemi që ata vendosën gabim. Por vetë dilema e tyre qartëson se edhe një fakt tjetër që Shqipja është gjuhë qendre. Unë jo më kote kam quajtur librin Gjuha Kozmike. Sepse, duke më mbështetur tek simbolet e Shqipes, unë kam zbuluar një tabelë të simboleve të Shqipes që në një farë mënyrë është e njëjtë me tabelën e Mendelejevit për elementet kimik. Por edhe gjuha funksionon njësoj si në kimik. Kur bashkojnë dy elementë kimik, krijojnë një komponim. Për shumë, bashkojnë dy gaze, hidrogen dhe oksigen, dhe krijojnë ujë. Pra, dy gaze dhe krijojnë një lëmë. Dhe një gjuhësi, bashkojnë dy simbole dhe krijojnë një koncept, një fjallë. Unë i ndaj gjuhët në një klasifikim krejtë të ri nga qindajnë të gjithë glosologët europianë. Për mua gjuhë ndaj në dy grupe, në gjuhë simbolike dhe në gjuhë konceptuale. Në grupin e gjuhëve simbolike dëshmohet vetëm një gjuhë, Shqipja. Dhe të gjitha gjuhët e tjera janë gjuhë konceptuale. Në këtë libër kam sjellur edhe 300 fjalë që kam sjellur nga fjalorët e gjuhëtarëve tanë të cilës i quajnë fjalë të huaja në gjuhë shqipe, huazime. Dhe kam vërtetuar me metodën time simbolike se këto nuk janë fjalë të huaja. To janë fjalë të mirëfillta të Shqipes e cila gjuha jonë u ka dhënë në përdorim gjuhëve të tjera.